bëna mboz me shark pa shark, ama që kjo fyra pa shark, okej? Kështu që t'jo ka dhe disa produkte që pi përdori sot të këfarmës për ftyrën time. Unë këta ku më përdor, kjo është pas darkës, kjo është si ftyrës, që është foaming cleanser, okej? First one, t'jo ka dhe. Kjo. Për me fshish në sa ma mirë, po edhe në që se s'ki shmi, ka shumë mirë me përdor. Që të kujem të përdor cika plastin, se qysh e dene, e kom kry një farë procedure, po që s'më ju kalzu njëherë pa u bëve dhe ditë. Falje. Po ftyra është të glo, po një kosisht, jam të pas problem që dhe është të më bë kore prej prap s'petëm. Se po përras edhe pa ko. Okej, është kjo e doktor me laksinet, edhe që të tjetër njëm të e përdor. Është edhe kjo retinole kundër rrudhav, të syt, kështu që mas pari për qas retinolin qëto. Edhe do të sasi shumë të vogël, edhe këto të bale, edhe këto, që mës me pas nevoj për me ba fillers ose botox. E aplikojna qëto, edhe vazhdojna të syt, të ki pjesa këto, edhe këto nalt. Ku i kena pjesë që më me pas rrudha mas shumë të. Edhe ju e dini që unë jam shumë transparente me juve me krejtë sandet. Edhe nuk është gjendja ma e mirë që po më një me mpa, po nuk më i më kalëzu qysh tek, por shikone. A unë jam shumë e fort. Sot dita e koncert. Tash e qesëm edhe cika plastin, për me na jep një shkëllqen të tyras, sa ma të mirë, këshërna. Qa mi ju thonë? Hajtë. Një këmë kaldu që cika plastin me raste e përdori, se që e kam ftyrën për momentin shumë të pastërt, nuk kam nevoj mu përdori gjdo det, po prej mas, po do të me përdor. Se mu ka bo ftyra shumë kora. Po më bëhet kora. Këshona. No eye bags, e dini qa kum vujt prej eye bags, edhe është një krem tjetër që kum përdor, po janë edhe këto snail, është eye patches, po. Qëto i qash gjdo më nxas edhe kur bi me flajt. Ade nuk ka shanca në me ra me flajt pa i qitë këto. Ka i në shanca. Edhe shikone, ftyrën, që shdo këtë, pa shark, pa filter. Look. Kështu që unë ju përshëndes, këto produkte më një me gjithë e këfarma. Edhe herën tjetër këna me bo një video për Medicube. E ku marrë një pajisje që e thithë shumë ma mirë produkte që i qesën ftyrë. E përdorë Cardi B, Kylie Jenner, Kendall, krejt e përdoren, se është një për pajisje ma të mira, edhe Medicube më një me gjithë veç të këfarma. Kështu që faleminderit që më shikuat, ju dua.